Doktoreshit Leva, në lidhje me 27 vjeçaren, si qëndron e vërteta e mbritjes së saj dhe dërgimit në spital? Atëre, pacienti është paraqitur në repartin e urgjencës në Spitalin Rajonal të Berratit në datën 25, rreth orës 12 e pak, në një gjendje jo të mirë shëndetësore dhe pasi kishte disa ditë që u shërbente prindërve të cilët ishin të infektuar me COVID. Ishte e repartë që paraqitet në Spitalin e Berratit, nuk është paraqitur në karantinën ose në atë që ne i themi repart infektiv, por është paraqitur në urgjencën e Berratit. Pasi është dhënë ndihma e parë, janë bërë ekzaminimet e mundshme, ku përfshihet check-up-i dhe skaneri ose CT-ja që i themin pulmonare, dhe gjatë daljes së përgjigjes të ekzaminimit dhe të skanerit, shohim që rreth 90% e mushkërisë ishte me pneumoni intersticiale bilaterale që tashmë është e njohur që është në kuadrin e COVID-it. Atëherë, duke parë gjendjen e rënduar, nuk e kemi shtruar fare në atë që ne i themi repart infektiv, që japim një ndihmë të shpejtë, por i kemi dhënë ndihmën në repartin e urgjencës dhe e kemi transportuar për në spitalin COVID-1 në Tiranë. Me të gjitha procedurat dhe të gjitha mjetet dhe ekzaminimet mbështetëse. Doktoresha, spitali COVID-1 është spitali infektiv? Spital COVID-1 është spitali infektiv në Tiranë, ku shkojnë të sëmurët kryesisht nga jugu dhe nga rreth i Berat, ku Kuçovës ka pas. Ati ka gjetur vdekjen vajza? Ne e transportuam në gjendje shëndetësore relativisht në atë kuadër të sëmundjes, të themi me gjitha këto që thash pak më përpara, por pastaj është marrë vesh nga media që vajza ka pësuar egzitus. Po, po, u bë skaner. Në skaner dalin dhe sëmundje tjera, kishte? Jo, nuk u duk në një sëmundje tjetër gjatë, ishte nuk. Kishte sëmundje bashkë Referoj sëmundje bashkë shoqëruse, nuk referoj, vajza. Ka i shtrojnë edhe tek shefqe ndryshin nga Berati, se nga ka thënë që nga Berati nuk marrin asjet e Për këtë nuk të jap informacion, ne të gjithë rastet i nisim, e kemi me urdhër që i nisim të COVID-1-shi spitali infektiv, rreth i Beratit. Duke mbalu pak të situata, si para që të situata në pak në COVID-1? Situata, sigurisht që duke shikot është në kuadrin e gjithë situatës e përgjithshme të gjithë, ka raste që vinë edhe në gjendje të rënduar, kjo vinë për shumë shkaqe që dihet. Janë në shtim apo janë në krahasim me Për këtë unë nuk mund të flas me siguri sepse duhen statistika, por mua më duket një situatë që ndryshme, nuk mund të them as më pak as më shumë. Po vinë edhe stade fillestare, edhe një çik të nga ankthi, nga gjendja ankthoze që krijohet, edhe nga situata që krijohet, edhe nga fjalët, nga media, nga të gjitha. Edhe vinë në lloj në stade dhe stade fillestare, që ne i japim ndihmën e parë, i referojmë te mjeku familjes, por vinë dhe stade më të rënduara si rasti i oksigjenit do të pyesja më shumë. A përballon dot nëse do të jetë më shumë? Për këtë do flisni me drejtorinë e spitalit. Nuk jam kompetente të flas për këtë.